Horizont nga Leonard Koja në windowradio.de. Të nderuar miq, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Unë jam Leonardi, live këtu nga studia në Gjermani. Uroj dhe shpresoj që të jeni të gjithë mirë, të keni kaluar mirë personalisht, profesionalisht, me familje, pra të jeni të gjithë mirë. Dhe shpresoj që të jeni pranë nesh sonde në këtë emision të radhës të datës 4 dhjetor 2025. Siç e dini, Window Radio ka disa mënyra për ta ndjekur. Jemi në website-in zyrtar të radios windowradio.de. Aty mund të ndiqni edhe emisionin live, por mund të ndiqni edhe non-stop muzikë, si dhe informacionin, lajmin e fundit. Po ashtu jemi në platformat ndërkombëtare TuneIn, ku aty ju mund të klikoni Window Radio dhe ne aty jemi non-stop. Po ashtu jemi në Radio Box, po e njëjta procedurë, shkoni tek Radio Box dhe aty është Window Radio. Ne jemi edhe në platformën e radiove shqiptare, Radio Shqip, por aty dhe e njëjta procedurë, Window Radio dhe jemi aty. Jemi edhe në emisionin live në kanalin zyrtar të Facebookut të radios, Window Radio, dhe emisioni sotëm është nesër në ritransmetim vetëm në radio në orën 13. Po ashtu, për të gjitha ata që kanë dëshirë për të rindjekur apo nuk kanë mundësi të ndjekin emisionin e plot sonde, nesër do jetë edhe në kanalin zyrtar të YouTube-it Horizont Window Radio.de. Pra, këto janë disa mundësi që ju mund të na ndiqni, po ashtu edhe mund të shkruani në Google Search Window Radio.de dhe edhe aty është mundësia. Të gjithë juve miq, do kërkoja që të bëni një shpërndarje të live-it në Facebook, sepse e dini shumë mirë që nuk ju kushton asgjë, por të kemi mundësi për të ftuar sa më shumë miq që të na ndjekin, sepse edhe emisioni sot është i veçantë, sepse edhe ftuari është i veçantë. Pra, unë kam një të ftuar të veçantë, sikur e keni ndjekur edhe sipas njoftimeve që ne kemi bërë her pas here, qoftë në radio apo edhe në Facebook. Është një politikan karriere, karizmatik, është një politikan që është edhe serioz, por shpeshherë situatat i merr edhe me sportivitet. Pra, sonde kam kryetarin e Partisë Demokraciane, zotin Nard Noka. Përshëndetje, zotin Noka, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma, Leonard. Si jeni? E përgjithshme mirë, faleminderit. Zon, po ç'kemi nga Tirana? Ç'thot Tirana? Tirana përpiqet që të mbijetoj. Shumë lajme, shumë zhvillime, ku diun, ndoshta ka shumë as në perëndim, zhvillime nuk ka sa po prodhon Tirana. Për fatin e keq, zhvillimet nuk kanë qenë shumë pozitive, për faktin që ka një përplasje politike, ka një përplasje me sistemin e drejtësisë. Kemi tashme një kryeministër i cili është hapur në korrupsion, pothuajse me gjysmën e qeverisë, dhe rasti i fundit është i zëvendës kryeministrit së tij Zonis Balluku. Dhe është rasti pa precedent në demokracinë e zhvilluar, ku kryeministri ushtron presion në mënyrë drejt për drejt mbi drejtsinë, asaj drejtësie të ri që ky është mburr deri dje, që është produkt i rilinjes. Pra, edhe këtë drejtësi këto nuk e pranojnë kur bëhet fjalë për gjykimin e tyre, për gjykimin e aferave korruptive
të kësaj majorancës qeverisë që drejton vendin sot. Zoti Loka, duke pas parasysh që këto probleme qeveria Rama ka vite që janë këto probleme, qeveri, ministra në hetim, kryetar bashkie, drejtor, ku diun, plot. Por sërish opozita shqiptare në opozit dhe madje me duket në një opozitarizëm të tulatur, ku diun, si të friksuar, si pas çfarë është kjo, çfarë po ndodh? Kjo është vërtet, Leonardo, e keni hapur drejt si çështje, por problemet janë komplekse për hir të realitetit, për faktin që zoti Rama, sot që kryeministër, pothuajse i ka kap gjithë pushtetet, ka një problem jashtëzakonisht madh me sistemin në tërësi. Opozita ka pas një vëdikje pothuajse paralizuese, sidomos 2 vitet e fundit, ku lideri i opozitës zoti Berisha është shpallur në ngata nga SBA-ja. Kryetari i një partie tjetër opozite, Ilir Meta, ish presidenti i vendit dhe kryeministër, sot mbahet në burg. Pra, prej disa muash, duke hequr lirit politike, lirit qytetare, me akuza të montuara, po rezultojnë sot. Dhe kjo pa diskutim që e ka dëmtuar, e ka penalizuar opozitën, që në fundit janë 2 partitë kryesore në opozitë që kanë pas goditje pothuajse vdekjeprorëse, më thënë, për jetën normale. Pra, edhe ballafaqimi nuk ka qenë i barabartë, që nëse flasim për standarde mes opozitës dhe majorancës, për pjesën programore, për pjesën e ideve, këto nuk kanë ekzistuar fare pra në tregun politik shqiptar, për faktin që ne kemi pas të pënjesa reale me lidershipin e opozitës, me 2 personazhet kryesore të opozitës në këto vite. Por gjithë për te këtyre, pa diskutim që opozita dëshojnë edhe gabimet e saj, do të ketë një analizë të thellë, më them, reflektimit edhe vetë opozita, kryesisht Partia Demokratike si partia më e madhe e opozitës, që për fatin e keq kjo po zgjat tepër, për faktin që u bën 6 muaj që nga përfundimi i zgjedhjeve dhe akoma nuk ka një analizë të detajuar, duke marrë përgjegjësitë, nuk kemi dëgjuar akoma dorëheqje të personazheve që kur futesh një garë për të arsyeve se pse i hum ato, ka edhe pjesën politike, edhe pjesën morale, edhe pjesën statutare, pra për të reflektuar në një farë. Keni ju kontakte me leadershipin e Partisë Demokratike me doktor Berishën mbas humbjeve të 11 majit, ose kush janë marrëdhëniet tuaja me liderin e opozitës? Për fatin e keq, Partia Demokratike mbyllet në gackën e vet, pra gjithmonë mas zgjedhjeve apo kryesisht kur i hum ato, pra i ngrinë në një farë mënyrë edhe marrëdhëniet institucionale. Nesër, për fatin e mirë, kemi një takim që do të diskutojmë për reformën zgjedhore, një takim shumë i vonuar, për faktin që unë paktën në mënyrë publike i kam kritikuar për këtë lloj qëndrimi për mungesën. Disa ju keni qenë një zë i fuqishëm, një zë ndryshe në opozitë. Po, kjo në fundit i bëri që ato të lëviz, dhe jemi lajmëruar që nesër në orën 1 kemi një takim institucional të partive parlamentare dhe jo parlamentare për diskutuar mbi reformën zgjedhore. Por Partia Demokratike ka gabime dhe mëkate mbi vete edhe për sa i takon reformën zgjedhore, për faktin që ne kemi sot një kod zgjedhor penalizues, i cili është ndryshuar
nëpërmjet pazareve politike, për fatin e keq, që në vitin 2008, unë atëherë kam qenë në parlament dhe sekretari i Partisë Demokratike bashkë me grupin parlamentar demokrat, kemi zhvilluar edhe një grevëri në parlament, duke paralajmëruar Partinë Demokratike që po bën një gabim pafalshëm, duke goditur pluralizmin, duke goditur edhe vetë të djathën me mënyrën që si u hartu ai kod zgjedhor me një sistem proporcional, ku ne jemi në kufit e pamundësisë, edhe përtej manipulimeve, edhe përtej vjedhjeve, edhe përtej sjelljes arrogante të këtij pushtetit, ne na pengon edhe kodi zgjedhor, edhe sistemi zgjedhor që Partia Demokratike pa arsye ja dërzoi kundërshtarit politik. Me qenë se jemi mbi fjalën nesër do keni një takim gjitha partitë opozitare për reformën zgjedhore. Po diskutohet disa herë, ose paktën aq sa kemi arrit ne këtu nga larg për të ndjek informacionet e fundit atje, që diskutohet me fjalë është edhe tërez që parlamenti të jetë me 101 deputet dhe 39 të jenë senator. Janë diskutuar disa sisteme, disa mënyra, kodesh zgjedhore, sisteme zgjedhore, dhe ju si Parti Demokraciane keni një ide tuajën kush është më mira për partitë e vogla, por edhe për vetë parlamentin, sepse me këtë që ne kemi informacion, me çfarë kemi lexuar, partitë e vogla mendoj që pothuajse nuk kanë asnjë lloj shansi për të hyrë në parlament. Leonard, sistemi zgjedhor u ndryshu në atë kohë pikërisht për këtë, që të godiste pluralizmin nëpërmjet ligjit. Kjo është edhe keqja, pra jo nëpërmjet votës, por nëpërmjet ligjit, duke i penalizuar ato me një sistem proporcional renal, jo të barabartë, i cili është antikushtetues në thelb, për faktin që nuk ka peshë të barabartë një vot në qarkun e Shkodrës me një vot në qarkun e Vlorës. Dhe kjo krijon pa diskutim një boshllëk i jashtëzakonisht madh kushtetues pari dhe përfasimit të zdyrit. Sot me sistemin zgjedhor që kemi ne, e majta, ish komunistat e sotshëm, vetëm 2 qarqe staliniste për fatin e keq, të cilët nuk kanë ndryshuar edhe për 30 vite pluralizëm, si është qarku i Vlorës dhe i Firit, e majta rilindja sot ka plus 13 mandate. Ndërsa e djatha që ka bastione Shkodrën, të cilin sot e kemi me minus 1 mandat, pra në raport me të majtën, për shumë arsye të cilet tashme dihen, për grupet kriminale, për blerët, për dhunën, pra janë shumë motive të cilet e kanë shpërë edhe atë balancë që ne kemi pas në Shkodër apo e përsi që kemi pas shpeshherë. Pra, e djatha ka vetëm 2 sot, që është qarku i Lezhë, që ka një fitore në Mirdit, unikale, edhe në qarkun e Kukësit që jemi 1 mandat përpara. Pra vetëm 2 mandate, vetëm 2 qarqe opozita ka fitore. Në gjithë qarqet e tjera, e majta për i epërsi që i jep kodi zgjedhor, që ka një disbalans të madhe në ndarjen e territorialeve, në historinë plurale, me një ndarje pa barabartë zgjedhësve, duke i bërë super qarqe ato ku e majta është shumë e fuqishëm. Partia Demokratike vrau veten. A mendoni që vetë Partia Demokratike apo dhe opozita ndoshta në tërësi ka punuar jo në mënyrën e dur me këto bastionet e veta. Për shembull qarku i Shkodrës, drejtuesin politik nga Elbasani. Ne kemi parasysh shumë mirë që përderisa Shkodra thuhet bastion, Shkodra ka qenë gjithmonë një vend demokratik, një vend edhe në kohën e sistemit komunist është përpjek të jetë ndryshe nga qarqet e tjera. Dhe a mendoni që
nuk është thjesht forca e sistemit zgjedhor që ka majta, se sa mund tjetë ajo zhgënjimi i vetë popullit opozitar me mënyrë se si vetë opozita u soll me këto bastione. Pa diskutim që kjo ka ndikimin e vet, ju keni kap drejt edhe për faktin që e njihni njësoj si unë atë çark me gjitha detajet, me gjitha problematiket që ka. Pa diskutim që Partia Demokratike nuk është në mënyrë korrekte me bazën e vet, me ato që e kanë mbështetur, me qytetarinë e atij çarkut, e cila e ka mbështetur djathën dhe Partinë Demokratike në periudhat më të vështira të saj. Pra, ka një bushllek jashtëzakonisht madh në pjesën e strukturave funksionale kësaj partie, pothuajse janë inaktive. Për fatin e keq pati një luftë edhe në bazën e partisë mes dy përplasjeve që pati zoti Berisha me Lulzim Bashën. Pra ajo përplasje politike i kushtoi jashtëzakonisht shumë kësaj partie dhe thëllimi më i madh për fat keq ndodhi në qarkun e Shkodrës, si në degën e Mallësisë Madhe, si në degën e Shkodrës, në Valdez, në Puk, në Fushars, që pati pasojet e veta. Pastaj është pjesa tjetër e përgjegjësisë që e djatha pati me Shkodrën, nuk bëri e djatha ato çfarë kishte dytërime politike dhe morale ndaj atyre zgjidhësve që i kishin qëndruar në krah. Imagjinoni nëse e krahasojmë sot me realitetin e Edi Ramës. Edi Rama komplet buxhetin e kësaj qeverie e ka përqendruar në zonën e tij elektorale në Vlorë. Kjo është një diskriminim jashtëzakonisht i madh. Faktikisht këtë kanë patur gjitha partitë socialiste, se kemi parasysh Partinë Socialiste në 2001-2005, që ishte Nanoja kryeministër, Rahmet pas me fjalë dhe Fatosnano, që Shkodra ka pas buxhet sa Orikumi i Vlorës, për shembull. Ky përgjithësi majta e ka përdor këtë lloj diskriminimi, po themi, për veriun në përgjithësi. Për diskutim që kjo ka ndodhur, unë nuk jam prej atyre që djatha duhet i përgjigjej me të njëjtën monedhë, por të kishte një vëmendje më të madhe, një vëmendje të shtuar për projekte që mund të lëvizin ekonominë, mund të jepte shpresë, duke pas përpjekje specifike edhe për turizmin malor, për faktin që Shkodra meritonte shumë më tepër, pavarësisht se nuk janë bërë pak për jetë realitetit që vjen është një periudhë shumë e shkurt, Partia Demokratike realisht ka qeverisë vetëm 8 vite, se unë nuk mund t'i krahasoj vitet 92, 97, për faktin që ishte periudhë varfërie, periudhë ndihmësh humanitare. Për ju njohje edhe vetë demokracisë, sepse kemi qenë gjithë një popull i mbyllur. Ishin mbështetje në të gjitha anët. Ndërsa unë numëroj vetëm 8 vite të qeverisë Partisë Demokratike dhe mendoj që edhe për qarkun e Shkodrës nuk janë bërë pak për gjithë realitetit, pavarësisht se djatha nuk din t'i promovojnë edhe ato që i bën, dhe e majta promovon ato që nuk i ka bërë kurrë, pra e mosh me fantazi dhe me propagandë e të rrezë vëmendjen e saj. Për faktin që në drejtimin e djathës Partisë Demokratike u bën 2 urat kryesore të hyrjes në lidhje me malin e zi, pra edhe Hani Hodit edhe Mariçani, mori jetë rruga Shirokës, Vilipojs, u lidhen gjitha komunat e qarkut Shkodrës me rrugë deri në qendrën e tyre me rrugë sfaltura, pra i dha një përsi shumë të madhe pjesës e infrastrukturës dhe kjo nuk ishte pak. Por ashtu pati një ndryshim rëndësor në qytetin e Shkodrës, lagje që ishin në mjerim përsa e pakot infrastrukturës, ka një ndryshim drastik me unazën e qytetit, por edhe me infrastrukturën mes tyre.
Por, shiko, keni diçka parasysh. Përgjithësi, veriu, edhe sot, por edhe në kohën e të djathtas, duhet jemi realisht, veriu ka qenë gjithmonë i anuar. Po sidomos sot është pafund, sepse ju e dini shumë mirë që kemi, nëse mund ta themi kështu me zhargon, kemi 2 dogana në veri për të shkuar në Tiranë. Pra kemi doganën në Milot që vjen nga Shkodra për të shkuar në Tiranë, kemi doganën në Kukës që vjen nga Kosova për të ardhur në Tiranë, pra një kosovar e ka nga Kosova deri në Tiranë ka 2 kufin, nëse mund ta themi kështu 2 dogana. Unë nuk jam pro asun që njëtë gjërat i bëhet edhe jugut, por pse pikërisht në veri dhe shoh një turlatje edhe të veriorëve, të vetë opozitës, ku diun, sepse duhet mirëzoj, pse mos shkojmë ke Thethi, mos shkojmë ke Valbona, te Prishjet, ke paketa maleve që më duket se mbarohen punë me detin tani duan të garbisin edhe bjeshkët, dhe po janë disa kauza që po fliten fare pak, për mos thënë hiç. Leonard, ne për fatin e keq sot kemi një kryeministër anti-shqiptar dhe kjo është drama më e madhe. Pra, ky në një farë mënyrë ka ndërtuar politika friksuese, diskriminuese për zonat të veçanta për të detyruar ato që të braktisin vendin. Pra, nuk nga Shqipëria vetëm njerëzit në nevojë, që për një jetë më të mirë kjo ndodh në çdo vend të varfër, por këtu për fatin e keq ky me politikat e tij të ndërtuara i ka detyruar njerëzit të ikun edhe ato që i kishin punët në rregull në Shqipëri, për i vrau shpresën tek qytetarët, e futi e bëri shtetin agresiv ndaj tyre, ku i futë në burg për një mur pa leje, për një ndërhyrje në energjinë elektrike, pra i përmendë çdo njeriu burgun për çdo gjë. Ndërsa veriun ky e përshkutoi. Njësoj si baba i tij Enver Hoxha, që ky atë e ka si model, edhe ky është përpjekur me gjitha mënyrat që ta përshkutojnë, ti demotivojnë ato njerëz që të jetojnë atje, e filloi me Kuksin së parit, pra me një zonë që ka krenarinë e vet, ka atë nacionalizmin e vet për të ndërtuar jetën e tyre aty ku dhe pse jo në zonat më të varfra të Shqipërisë. Në ato krahina, po ashtu ishte edhe Tropoja, po ashtu ishin edhe malsorët tonë që të pjesëmarrësisë madhe dhe Dugazhinit që dëshonin që mos të lëshonin trojët e tyre, pra tjetër rinia që mund shkonte dhe është normale, edhe unë fëmijët e mi i kam në emigracion sot, por problemi ishte më i thellë, se ky person u përpoq në mënyrë tyre politikave që ato t'i detyronte, pra që ta linin vendin e tyre, ta linin Shqipërinë dhe ai ta shpopullonte veriun vetëm për arsye diskriminimit. Vendosin një trar me dhunë në Kuks, në një rrugë që si kishte ndërtuar fare ky, pra ishte ndërtuar me taksat e shqiptarëve, me kreditim, dhe ishte e vetmja rrugë e cila e nxori veten me ato shpenzime për një periudhë të shkurt në aspektin ekonomik, se u bë hyrja kryesore për Kosovën si në portin e Durrësit, por ashtu edhe i dha jetë dhe turizmit dhe ekonomisë, çfarë pati rezultate të jashtëzakonshme ekonomike edhe mbi sistemin e taksave për Shqipërinë. Por ky sharlatan nuk u mundu nuk u mjaftu vetëm atë, ka një diskriminim të infrastrukturës sot në periudhën e verës për deshur me shku odër duan 50 orë në trafik për 80 kilometra rrugë. Pastaj bëri një rrugë korruptive, rruga Argjendër, që është rruga me koston më të lartë që është ndërtuar diku në botë, megjithëse ishte një sipërfaqe krejt në tash, në fush,
pra s'kishte as tunele, as vepra artit, por ishte madje i pjesë e mirë e kishte trasen gati me një spim marramens, duke abuzuar edhe aty, pavarësisht se spaku po merret edhe me këtë realitet, por nuk mjaftoi kjo, por e bëri edhe këtë me pagesë. Pra, kjo ka një kosto jo zakonisht të madhe për jetën ekonomike, për atyre që udhtojnë drejt Tiranës. Atyre zonave, pa diskutim. Qoftë ekonomike, qoftë për të vajtë për një sëmundje në spital, apo për të vajtë në aeroport, sepse atë aeroport kemi, janë shumë gjëra, Leonard, se ajo është një taksë jo vogël, për faktin që këtu nuk bëhet fjalë për një lëvizje, që është një taksë që rrit koston e transportit, i rrit të gjitha shërbimet, rrit çmimet. Pra, kjo është një taksë që shkon në zinxhir, që nuk është puna që ti paguon $5 apo 5 euro kur kalon tek kjo rrugë, po është një zinxhir që e paguon kushdo, e paguon ai që tregton prodhimit të tjerë çfarë të fushit qofshin ato edhe tregtoj pra nikon në drejt për drejt në ekonominë e qytetarit dhe kjo është e përhershme, është e përjetshme dhe është një taksë që pa diskutim që është ndjerë rëndom me jetën e qytetarëve të atyre të rrevave tona. Pra, kjo ka qenë pjesa e diskriminimit të këtij personazhi. Pastaj dha një goditje të pakuptueshme në pjesën e thethit, zemra edhe atyre alpeve tona, e historisë tonë, e besimit tonë, një qendër goxha interesante për turizmin, ishte ndër trevat me të lakmuara sot nga turizmi malor, bukurinë natyrore që nuk i ka as Zvicra të tilla. Dhe ky Anadolak futet atje me federumat e shtetit, me reprezale, me dinamit dhe jushem pronët e tyre, një kohë që i kishte mashtruar në fushat elektorale, që jo vetëm nuk do të lëvizte ato, por do të jetë edhe legalizime, do të mundte edhe me gëdi për zhvillimin e biznesit të tyre. Pra një njeri edhe i pabes në raport me fjalën, për faktin që në anët tona fjala ka shumë rëndësi, edhe ajo fjalë që thotë në fushat elektorale ka peshën e vetë të besimit. Sa do politike që tjerë, nuk diskutohet. Zotin Doka, shiko, duke pa të parasysh pak a shumë Raman të gjithë e njohin, të gjithë e dinë. Ky ka qenë dhe ky gjithnjë për ditë po tregon nga diçka prapë të re, nga ana e mbrapsht e vetja. Por doja një mik i imi që jeton në Amerikë, nga Marsia Madhe, po më bën një pyetje shumë interesante, dhe më thotë: "Përshëndetje thot Leonard, dhe përshëndetje pafund thot për zotin Nard Noka, thot. Me Nard Nokën kryetar të Partisë Demokraciane thot në vitet 2005-2009 thot ka qenë pothuajse lulëzimi i Partisë Demokraciane, sepse ka pas edhe grup parlamentar. Nard Noka është vërtet një politikan që unë gëzoj respekt maksimalisht. Por nëse mundesh sot të më bësh një pyetje Nardit, faqe po të lexoj live sikur e ka dërguar ky zotëria, thotë çfarë ka ndodhur me Partinë Demokraciane? Pse sot Partia Demokraciane nuk ka kandidatura të veta, sidomos në qarkun e Shkodrës apo në disa zona të veriut, ku vërtet mund të ketë pesh Partia Demokraciane, dhe Nard Noka është duke e menduar që të ketë mundësinë edhe të dalë ndoshta edhe vetëm si parti në disa zona, apo është ngi Nard Noka me politikë? Pyetja është interesante. Partia Demokraciane. Është një shqetësim i demokracianëve në tërësi, pra për një realitet, por këtu do të kuptojmë një gjë, Leonard. Këtu është shem sistemi plural
Dhe në ky sistem pronar të dy parti politike e kanë fiksuar tashme skemen bipolare. Pra është shumë e vështirë që mes këtyre dy përbindshave të politikës, të cilët kanë vendosur pengesa për partitë e tjera në mënyrën e përfasimit dhe është në kufit e pamundësisë për ta bërë një gjë të tillë me ky sistem zgjedhor që kemi. Prandaj unë, si kryetari i Partisë Demokristane dhe grupi parlamentar i Partisë Demokristane në atë kohë, të paktën pasur nohatin se sot e kuptojnë gjithë se çfarë kanë bërë ato dy parti në atë kohë, por pak e kanë kuptuar, madje disa edhe kanë votuar atë kod zgjedhor dhe ndryshimet kushtetuese dhe janë penuar deri në vdekje sot, ndërsa ne e kuptuam në kohën e dur, reaguam me qëndrimet tona politike, patëm një divorc me Partinë Demokratike pikërisht prej këtij kodi zgjedhor, u futëm grevë urijet në Parlamentin e Shqipërisë, rast unikal që nuk kishte ndodhur ndonjëherë, pra për të kundërshtuar atë kod që e kuptuam se do të jetë një goditje vdekjeprurse për pluralizmin, por edhe përfasimin e Partisë Demokristane, pra edhe ishte interesi jonë. Kështu që duke parë në të këtë kushte, kjo nuk është justifikim, po është një realitet. Në Shkodër, kandidimi i një formacionit politik jashtë dy këtyre partive të mëdha është një asgjësim. Kanë regjistruar vetëm dy parti politike. Lëvizja Socialiste për Integrim në atë kohë, që gjithë dim që mban mëkate mbi vete, kjo është padiskutueshme, edhe Partia Social-Demokrate e Tom Doshit, që gjithë dim që nuk është një alternativë politike, por është ndikimi që Doshi ka në qarkun e Shkodrës me forma dhe mënyra nga më të ndryshme që s'po hym ti analizojmë sot. Pra, partitë e tjera, kur fshihet edhe Partia Demokristane, që të paktën unë kam pas një përgjegjësi si ministër i Shëndetësisë dhe nuk arrita që të flas se çfarë unë kam bërë edhe për qarkun e Shkodrës në atë kohë për megjithëse periudhë shkurt, por të paktën nuk e kam përdorur pushtetin në mënyrë abuzive që unë ti të kaloj këto pengesa nëpërmjet mbështetjes financiare apo të grupeve të interesit që unë kisha pas mundësi për me ngrit, sikur i kanë ngrit tjerët. Që si Partia Demokristane është mbështet thjesht tek elektorati vet, tek baza vet, e cila për fatin e kësaj tonë, me këtë sistem zgjedhor që kemi përpara, është një pengesë e pakalueshme. Pra, tu nuk e bëhet fjalë as për kandidat, as për organizim, për faktin që ke një kod zgjedhor, ke një ligj i cili është bërë me qëllim dhe është bërë pikërisht për pengimin e Partisë Demokristane. Pra, donin që të pengonin Partinë Demokristane nga e djatha, që unë me drejtimin e Partisë Demokristane nga dy deputet që e gjeta arritet që të kemë në Kuvendin e Shqipërisë 11 deputet, dhe kjo i friksoi këto komunistët e gjathë Partisë Demokratike në atë kohë për rritjen tonë. Dhe majtas ishte LSI-ja, në atë kohë ishte në luftë me Partinë Socialiste dhe ato donin ta gjysonin. Dhe dy partitë e vjetra politike, edhe Partia Socialiste edhe Partia Demokratike, nëpërmjet pazareve të fshehta, rënë dakord të brenda natës, ndryshuan kushtetutën për zgjedhjen e presidentit. Sot nuk kemi një president mi palë, por kemi një president e cila është emëruar nga një palë, pra këtu shemet kushtetuta, shemen garancit kushtetuese, në atë kohë ishte kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, komandanti i forcave të armatosura, dhe sot ne kemi atë si sikur është një vegël e kryeministrit në detyrë. Kjo ishte drama që për këtë ka dhënë konsensus Partia Demokratike dhe për fatin e keq e kërkon fajin në mënyrë të nxarë, thotë që ka bërë një gabim vogël. Një kohë që shemi bazamentin e shtetit dhe të kushtetutës.
Pastaj ishte edhe kodi zgjedhor që Partia Demokratike interesonte që të kishte një luftë mes Partisë Socialiste dhe LSI-s, edhe të pengonte rritjen e Partisë Demokratike dhe përjashtimin e saj. Unë kam thënë për ignorancë, ndoshta jam unë gabim, por në zgjedhjet e fundit, duke pas parasysh ju keni qenë në koalicion me Partinë Demokratike, keni patur kandidat në Partinë Demokratike në Shkodër për deputet? Kjo është edhe ironia e këtij kodi zgjedhor, pra, të jemi Kur je në koalicion nuk mundon të kesh kandidat? Se nuk mund të kesh kandidat kur jesh pjesë e koalicionit dhe kur ke shumë parti, numri i kandidatëve është i reduktuar. Pavarësisht se emri im ishte në listat për kandidat në qarkun e Shkodrës, unë kisha pas një lloj distancimi nga politika aktive, pikërisht për këtyre gjërave që kam menduar gjithmonë që t'i hapë rrugën dikujt që të ketë mundësi që Partinë Demokratike të arrisë një stad më të lartë. Kjo është shumë e vështirë, nuk mund ta bëj një politikan karriere, pra nuk mund ta bëj as unë, megjithëse kam 30 vite që merrem me politikë, për fatin e keq duhet një politikan që ka mundësi financiare, që ka biznes, disa kanë dhe personazhe që janë lidhur me botën e krimit. Por unë të paktën asnjëherë nuk e kam menuar që pasuesi im të vinë nga bota e krimit, por të jetë një personazh që të ketë ambicie për politikën. Kështu që kam pas shumë kontakte, shumë vizitime, kemi pas edhe një lloj paktit, por pati një përplasje konceptuale që ai person që mori përsipër stafetën, kishte dëshirë që Partinë Demokratike, logon e saj, ta përdonte më shumë për interesat e biznesit, edhe duke e zhvendos edhe majtas. Kjo ishte arsye që unë u riktheva pra në politik aktive, jam angajuar shumë madhe. Kështu si duke e parë në këtë sens, Partia Demokratike për faktin që koalicioni ka disa parti politike edhe numri i kandidatëve është i kufizuar, edhe gjithmonë ekziston lufta e bryllave, e ndërhyrje, e spastumave, që këtë për fatin e keq Partia Demokratike e ka në ADN-n e saj. Kështu që ne s'kemi pas një emër të Partisë Demokratike, por gjithsesi nëpërmjet marrëveshjes politike që unë arrita ta mbyll me shumë sforcime me zotin Berisha, ne kemi një emër sot, pra një emër që është kandidati e përbashkët mes Partisë Demokratike edhe Partisë Demokratike, dhe Partia Demokratike të paktën ka met si një parti parlamentare. Dhe kush është, që më thashë kuptova, keni një emër pakt me Berishën, për çfarë keni këtë emër? Për çfarë keni këtë emrin që keni pakt me Berishën? Se thotë kemi një emër. Ishte një emër për është Greta Bardeli. Azo, kuptova. Deputetja e Shkodrës, duke qenë afër me Alternativën Demokratike, një figurë i pranueshme, ish kryetarja e qarkut, një politikane mjaft aktive për hir realitetit. Pra, ne mbështetim këtë emër edhe me votat e demokratëve për qarkun e Shkodrës, dhe kjo e përfason në aspektin institucional, duke bërë Partinë Demokratike si parti parlamentare. Pra, kjo ishte marrëveshja finale. Pra, ne patëm një kandidat të përbashkët, e cila ishte në listat e sigurta. Të Partisë Demokratike.
Kjo ka qenë marrëveshja totale. Paktën arrita që ta maj si parti parlamentare që nesër. Të them të drejtën, këtë informacion sonte për herë të parë, po e dëgjoj dhe për këtë sinqerisht ju lund dhe më pas ka kaluar pa të kap si informacion. Dhe të falenderoj edhe Ka qenë më shumë një informacion konfidencial për hir të realitetit, pavarësisht se kjo ishte shumë e rëndësishme për ne, që të paktën Partia Demokraciane sot është në ato partitë parlamentare në aspektin institucional, në aspektin e marrëveshjes politike, në aspektin e peshës të regjistrimit për zgjedhje të tjera, për shumë benefite që janë shumë gjëra të tjera që e bëjnë të rëndësishme pra këtë fakt. Zoti Ndoka, kush është sot Partia Demokristjane në spektrin politik? Ose dhe çfarë dallon nga partitë tjera të djallta, sepse të kemi parasysh nuk është vetëm Partia Demokratike, kemi shumë parti të tjera të reja, të vogla, ku diun, por për Partia Demokristjane është një parti që ka qenë me një grup të madh parlamentar, një parti që ka qenë edhe në qeveri. Sot, ku është Partia Demokristjane? Po, pyetja është interesante për faktin që ka një dallim esencial, Leonard, se nëse kemi Partinë Socialiste është një parti që ka ndryshuar një 5 herë emrat. Të më fut ligjet e dekriminalizimit të zërja është fare për ligjit që si ato një parti komuniste, pastaj Partia Punë, Rilindja, Partia Socialiste. Pra ka ndryshuar disa herë më tu Mosku për që se nuk është e ftyrë. Pra njësa si kriminele se bëjnë një krim edhe ndryshojnë emrin, edhe kjo parti ka bërë një gjatë tillë gjatë kësaj historie. Ndërsa Partia Demokratike e lini si një parti antikomuniste, e cila për fatin e keq se e humi atë shans, e humi atë mëroj, për faktin që nuk u bë asnjëherë bazament i ishtë përsekutuar politik, nuk u bërë asnjëherë përfaqësuese e pronarëve. Ishen 2 kauza që Partia Demokratike do t'i kishte si simbol, do t'i kishte në parë do t'i kishte përfaqësuese të këtyre shtresave në leadership. Ndërsa Partia Demokristjane është krijuar në vitin 1991, një grup elitar në atë kohë. Kujtoj saj ka qenë Gjergj Noja, ka qenë Ndrek Luca, ka qenë nënkujtari i kësaj partie, më vonë se Bushati. Pra, ishte një pjesë i dha një lloj dimensionit të kësaj alternative. Kush është e veçanta? Pra, nëse këto parti politike kanë programe, njëra komunist dhe tjetra gjys komunist, Partia Demokraciane arriti që të ketë një fizionomi dhe një program të partive kristian-demokrate evropiane. Edhe kjo ka qenë arritja më e madhe që unë paktën personalisht bëra. Kam qenë në lidhje të ngushtë me CDU-n gjermane, në atë kohë ishte Merkel kancelare. Jam i vetmi politikan shqiptar që kam fol në kongresin e CDU-s gjermane dhe kam marrë një mbështetje maksimale prej tyre. Jam i vetmi ministri i qeverisë shqiptare që kam pas 2 këshilltarë gjerman që kanë asistuar për reformat në sistemin shëndetësor, që më kanë dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme edhe në aspektin e projekteve, por edhe në aspektin e këshillave profesionale për reformimin e këtij sistemi. Këtu që kam pas një lidhje të ngushtë me CDU-n gjermane, kam pas një lidhje supermisore me Demokrishtian Italian, të cilët në kanë mbështet 12 herë në fushata parlamentare dhe lokale dhe kanë qenë për krah ndesh me eurodeputet Demokrishtian Italian dhe në kanë pranuar antar të partive kristian-demokrate evropiane, që ka qenë një eveniment shumë i madh. Thaj ka qenë pjesa programore, e cila është bërë me asistencën e tyre politike, që bazamenti pa diskutim është familja. Kjo është edhe ndryshimi esencial
nëse e majta është të komuniteti, merret LGBT, ka më shumë shturjen e familjes se sa një realitet. E djatha merret me tregun, me oligarkët dhe me interese të tjera, ndërsa alternativa demokristane vetë, filozofia e tyre është familja, bazamendi që i jep zhvillim vendit, pra forcimi i rolit familjes. Megjithëse jemi këtu, sa po mundohet Partia Demokristane ose sa vetë Partia Demokristane ka ruajtur vlerat konservatore, këtë filozofi demokristiane dhe sa jeni përpjek ose sa punë ju duhet që ta injeksioni edhe në politik këto vlera? Pa diskutim që ne kemi qenë një za parimor shpeshherë edhe mes palëve, edhe për gjëra pikante, edhe për gjëra institucionale. Pra, unë kam pas kurajon që edhe nëse e majta ka thënë diçka të drejtë ose ka pas një kërkesë drejtë në raport me ligjin, me kushtetutën, për shembull Partia Socialiste në opozitë kërkoi ngritjen e komisionit hetimor në atë kohë. Edhe unë kam qenë në ato politikanë, megjithëse isha pjesë e koalicionit të djathtë, që kam votuar për tyre, për faktin që isha për transparencë, isha për respektimin e ligjit. Në kolektiv mi votonin kundër me urdhër politik. Pra, kjo e dëllonte Partinë Demokristane, që kur bëhet fjalë për zbatimin e ligjit dhe kushtetutës, unë nuk u futesha në rresht të garnizonit me urdhët e kryetarit apo kryeministit Berisha, si ishte në atë kohë, por kisha pavarësinë time. Kur është ndryshu kushtetuta për zgjedhjen e presidentit të Republikës me një shumicë thjesht, unë kam votuar kundër. Megjithëse isha antar i kabinetit të qeverisë, isha ministër edhe është rast unik në 30 vite që një ministër voton kundër majorancës i ban pjesë. Por këto ishin gjëra parimore, pra pushemi kushtetuta dhe unë kisha këtë njësi politike, morale, dhe pak të ndje e mirë që kam pas koraj, një kam kundërshtuar edhe me qëndrimi edhe me vot. Dhe kjo e ka dallu alternativën demokristane pavarësinë e saj. Pra nuk kemi qenë një parti që na kanë kësë përdorë që tjerë. Si partitë e tjera që bëjnë që ne jemi aleate, besnike. Jo, ne nuk kemi përpjekur që të arrestojmë veten që besnik me sy mbyllur, por i kemi qëndruar besnik vlerave që ne profesojmë. Vazhdimisht jeni përpjek që të ruani ato vlerat, të transmetoni identitetin ton politik. Pastaj kur është bërë fjalë për familjen, kemi qenë kur tjerët ishin pro LGBT-s, pro martesave të njëjtës gjini, shpeshherë këtu ka çalu edhe Partia Demokratike si parti e gjatë, ne kemi qenë totalisht kundër, të prem me qëndrimit tona, me votën ton, me njoftimet që kemi bërë në mënyrë permanente për këtë kaza. Pra, për ne vlerat e familjes janë të pasunofshme, të paprekshme. Ne jemi për një familje tradicionale dhe kjo i jep një dimension tjetër. Sa jemi përpjekur ne që të jemi një zë, po diskutojmë shumë. Edhe sot jemi, që nuk ka rëndësi numër se sa je, ka rëndësi kur ti je konsekuent në qëndrimet e tuja, kur qytetarëve i fiksohet që po, Partia Demokristane i ka këto qëndrime pro familjes, dhe është shumë interesante se edhe media kur du një zë të balancum real, pra jo nga dy garnizonet, unë kam pas hapësirën time mediatike dhe kjo ka qenë shumë pozitive. Pra kam qenë një zë në aspektin politik që nuk kam thënë asnjëherë atë që ka pas dëshirë Sali Berisha apo Edi Rama. Por kam përpjekur të them të vërtetën sipas binjeve që ne kemi të pa cënueshme nga pa. Dhe kjo nuk është pak, pra. Edhe këto kohë të fundit ju jeni ndoshta nga të vetmit politikan
që nuk e di a keni patur një rast që keni thënë ndonjë gazetari jo, sepse u vë re që jeni në shumë media, në shumë studio, thoni atë mendimin tuaj i lirshëm dhe keni thënë ndonjëherë jo, nart që nuk vi. Se mirë në koha me fjalla, sepse një nuk ka dhe punë familjare, ka dhe punë tjera. Kjo edhe ndodh, shpesh herë për ngarkesë, ndodh edhe ku nuk e shoh veten, për shembull, në përgjithësi në televizorat që kanë një politikë ekstreme të majt, që ti ballavaçohesh me personazhe të paguar në studio, edhe i refuzoj këto, se është dram ku krijen kufit e pamundësisë për debat, se s'bëhet debat me njerëz të cilët janë të paguar nga qeveria për ta mbrojtur atë. Por gjithsesi, të paktën unë jam gjë mirë që kur një media kërkon një zot ballancum, pra nuk kërkon një njeri që se është shumë problem, Leonard, që ti je një njeri që e njeh mirë këtë fushë, kur je politikan dhe kur flet, kur hap gojen, e ke menin të kujtare se si mendon ai, se si do ta marrë ai këtë fjalë. Nërsa unë kam pas lirin time, unë s'kam pyet se çfarë mendon Berisha, çfarë i pëlqen Berisht. Por cila është e vërteta, edhe në këto momente, nëse ne kemi takim nesër për reformën zgjedhore, janë qëndrime permanente që ka të paktën 3-4 javë që i tham që ju s'keni bashkëpunim, që ju s'keni transparencë, që ju po përpiqeni prap që të bëni pazare me kodin zgjedhor, se ju jeni të pamoral që keni humbë zgjedhjet me Edi Ramën, që i thoni atij i ka bledh, i ka vjedh dhe uleni me këtë hajdut për me ndryshuar rregullat e lojës, një kohë që to kanë deklaruar se nuk janë rregullat, nuk është por është Rama i pengesa kryesore. Kështu që këtë paktën na jep atribute morale, na jep zë. Nuk mund të arrestojnë kush Partinë Demokraciane si shtojtës. Edhe kjo nuk ka qenë pak. Kemi arritur që ta ruajmë këtë pavarësinë tonë me shumë mund. E kupton që ka sanksione kjo, kur ti thot vërtetën që nuk i pëlqen atyre. Prandaj thashë këtë pjesë që ja keni thënë herë jo, sepse ju gjithmonë në çdo media apo në çdo dalje që u bëni, qoftë në rrjetet sociale, jeni gjithmonë ai zëri ndryshe, ai zëndri kundrapetal, po thjesht me gjithë spektrin tjetër. Po këtë jep besueshmëri, Leonard, besimi është shumë i rëndësishëm. A mund flitet për moral politik në gjithë këto skandale, në gjithë këtë problematik që ka sot politika shqiptare, qoftë e majtë, qoftë e djathtë. A mund kemi moral politik, mund flitet për moral? Leonard, këtu gabimi më i madh është përgjithësimi. Pra që thot politika është pa moral. Jo, edhe politika ka moralin e vet. Ke shumë politikanë që kanë moral, ja po ta them unë. Edhe sot që kena parlamentin më të dobët në të 30 vite pluralizëm, po ta garantoj se 50% ose 60% e atij parlamentit, qofshin të majtë ose qofshin gjathë, janë njerëz me integritet moral të lartë, madje më them. Nuk janë persona që kanë abuzuar me pushtetin, as nuk abuzojnë me pushtetin pikërisht prej tyre. Pra është një pakicë shumë e vogël që e bën pjesë politiken. Përgjithësimi është një problem, është një problem shumë. Kjo kritika juaj është e drejtë, por unë nuk e kam flas politikanët e racës, këta liderët, këta kryesorët, sepse Po, edhe pjesa se këto bëjnë qëllimisht të nostallarë. Janë të ati vathet në fjalë që thot Çobani do bëj Delia, kupton? Të kuptoj. Por problemi është se edhe tek qytetarët është shumë e rëndësishme që ta ndajnë të mirën nga keqja. Për shembull, edhe tek politikanët e majt, se ka shumë rëndësi individi. Nëse ne do të kishim sot Recep Mejdanin, kryetar të Partisë Socialiste, ne do të kishim kriminalët tek ajo parti. Mos harrojmë se kemi pas disa deputet me rekorde kriminale në parlament. Kemi pas me qindra zyrtar të lartë, të cilët janë kapur me drogë, me trafikim me qeneve njerëzore, vjedhje, me krime, dhe i kemi pas në administratë. Pra, kush i solli këto? Edi Rama, një personazh që është i lidhur me to.
që e shef të ardhmen e tij, garancinë e tij pikërisht nëpërmjet tyre të fortëve. Dhe individi ka shumë rëndësi, nëse do të ishte Recep Mejdani, kryetari i Partisë Socialiste, garantoj se si ishte kjo. Po mirë. Edhe ajo nuk mund të për të bërë pak atë opozitarin ndaj jush. Po mirë, po Partia Demokratike çfarë risie ka? Që rreth 30 ca vite të njëjtit njerëz. Nuk ka ndryshim, nuk ka prurje të reja. Po diskutim që politika gjithë kjo, a tregon një farë morali, pra që politika nuk po përcjell një moral tek populli. Sepse ne shqiptarët nuk e pranojmë as dorëheqje, nuk e pranojmë as si thosh të tërhiqemi. Kjo është pjesa më e drejtë. Pra, kjo është gjykimi politik. Dhe Partia Demokratike për kësaj smunjet vonë. Pra, nuk është morale se sot për shembull që Berisha i humb zgjedhjet edhe vazhdon të jetë kryetari i saj. Për faktin që duhet të largohesh. Nuk ka rëndësi se arsye se pse i humbë. Që kur je lider i opozitës, nuk është Partia Demokratike që nuk ka një përgjegjësi, që s'ka profesorë nëpër komisione, që nuk ka financim prej shtetit, që kemi zero financim. Pra, përgjegjësia është e partisë më të madhe opozitare, që kontrollon gjysmën e territorit Shqipërisë me antarët e vet dhe e drejton gjysmën tjetër me profesorët e vet, pra zgjedhjeve. Dhe ti i ke gjitha atributet që ose do të organizosh dhe të marrësh zgjedhjet barabarta, ose do t'i bllokosh ato. Po jo të justifikosh, ti bllokosh, opozita ka forcën, nëse ti e shikon që kryeministri ka ndërhyrë tek vota e diasporës, që e ka të interesuar, që e ka ble, që administrata është fut në revansh dhe kap çdo njeri për të marrë vendin e punës, duke kërkuar votat e haptas, kur grupet kriminale janë prezent, ti e bllokon procesin, sensibilizon faktorin ndërkombëtar dhe nuk i lën më zhvillu zgjedhjet. Pra Partia Demokratike për fatin e keq firmosi kapitullimin e vet, u fut në zgjedhje me këto komisioner, një pjesë prej tyre ja bleu fare pushteti. Nëse do më lejosh një pyetje, duke pas parasysh gjatë gjithë verës u trompetu më të madhe që në shtator do bëhej ndryshime, do bëhej nami, do kishim lëvizje të mëdha etj. Më fal, ka kalu shtatori akoma në Shqipëri, ka ardhur akoma shtatori ende nga ju? Si mas temperaturave, po. Po. Sepse po kemi parasysh që Partia Demokratike po krijon sërish një çarje të re me sa duket nga jashtë. Kjo është pjesa shqetësuese dhe pjesa e drejtë që ju ngrini. Këtu futet pjesa morale. Pra kjo është ajo morali i mungum me një demokraci funksionale brenda një partie politike. Sipas gjykimit tim, Partia Demokratike komplet leadershipi i saj do të jepte dorëheqjen. Përfshi edhe kryetarin e saj dhe pjesën numrave poshtë saj, se s'ka numër, është Berisha numri 1, pastaj të tjerët edhe këto numër 2 janë 17 se janë fare të parancishëm nga pesha politike që mbartë ajo parti. Por edhe nëse Berisha do të zgjidhte me drejtu këtë proces, për faktin që Partia Demokratike ka dhe një mandat të madh që nuk i lën që të rritet me leadership, të japin përgjegjësi, të japin ngarkesë. Pra, unë nuk shoh një njeri sot të përgatitur të aftë me një mbështetje, me hapësirë që i jep një parti e madhe. Që partia e madhe, nëse ka një lider që ka një lloj ADN të leadershipit, për 3-4 muaj ai shnit bëhet faktor në politikë. Ndërsa zoti Berisha nuk i ka leju këto. Është politika e tij autoritare dhe ky bushllëk ndjehet sot të Partia Demokratike. Për këtë lëvizje të reja që po ndodhen. Apo dëmtohet më shumë Partia Demokratike dhe në përgjithësi vetë opozita? Unë nuk e shoh me syrin e këtyre militantave. Po i bën mirë çdo lëvizje partie politike vetëm i bën mirë. Pra e nxjerr nga ajo struktura, nga ajo gocka ku ishte mbyll Partia Demokratike
e detyron që të lëvizin në terren, t'jetë më interesante, të fillojnë analizave, të fillojnë dorëheqjet. Pra, në këtë aspekt vetëm i bën mirë që unë nuk shoh një tendencë tyre as për fraksion as për parti tjera politike. Ato thjesht dëshirojnë që kjo parti politike që është thyer në një ujë që nuk lëviz dhe po i vjen era të lëvizin, të mbrojnë interesin publik, që është shumë e rëndësishme, të mbrojnë kushtetutën, të jetë një opozitë e fortë përballë se qeveria, se veni ka sot nevojë më shumë se për asnjë gjë tjetër. Edhe unë i shoh me një lloj simpatie të lëvizje, edhe i kam tentuar vetë. Se vitet kalojnë, por unë në 98-ën, mbas goditjes që mori Partia Demokratike në 97-ën, kam qenë deputet i Partisë Demokratike, i zgjedhur në mazhoritar. Por kam qenë një zë kritik për politikat, për gabimet, për qëndrimet që marrim në parlamentit, për protestat pa nevojshme në atë kohë, që në fundit humëm nëpërmjet një drame të 97-s. Dhe kam qenë me lëvizjen për reformimin e Partisë Demokratike që në atë kohë isha i ri edhe jo me këtë eksperiencë që kam sot. Kështu që duke e parë, si thonë, këtë këndvështrim, unë i shoh si pozitive këto, që edhe lëvizjet që patën takimin Durrës, edhe kafe që pinë njëri me tjetrin, që në fundit janë njerëz që patën një lloj mbështetit, patën një lloj suportit, patën një lloj simpatie tek qytetarët. Edhe patën një njësi masë për to me votën. Edhe ti i rrin atyre në mënyrë indiferente, nuk i bën pjesë të aksionit, leadershipit. Pra, këto lëvizje detyrojnë që të kuptosh ku je, gabimet që po bën, edhe të vazhdosh me hapjen e partisë. Por këto unë shoh se këto janë me metodat e vjetra. Ky thotë që ka një agjendë personale, thotë. Kjo është që mund të krijojë një përçarje të re, apo mund të krijojë një coptim të ri të vetë Partisë Demokratike. Okej, ai mund të jetë një agjend e këtij grupi Saliani, nëse mund të themi kështu, por kur vetë lideri e mërton si agjend personale, kjo është duket se është një krisje më e madhe se sa çfarë duket. Se mua nuk më intereson shumë Partia Demokratike, por mua më intereson se sot është Shqipëria pa opozitë, se na po vëmë re se çfarë po ndodh në Greqi, çfarë po ndodh në Bullgari, çfarë ndodhi në Nepal, çfarë po ndodh kudo, dhe ky lloj fragmentizimi i opozitës po e dëmton gjithnjë më shumë frymën, shpresën e popullit për të ngritur, për të lëvizur, sepse nuk rrezohet qeveria, apo nuk kritikohet qeveria thjesht me deklarata konferencë për shtyp. Besoj unë. Po, kjo është e vërtet për hir të realitetit, për faktin që kur ke një opozitë që nuk është në errësinë e detyrës, kur nuk i motivon qytetarët, kur humb shpresën e tyre, dhe kur shpresa humb edhe tek opozita, është një mirim i madh. Është një mirim i madh për çdo familje shqiptare. Për faktin që humbet shpresa komplet, që e ka një shpresë që do t'ikon Rama si pengesa kryesore, se ta kemi këtë qartë. E keqja më e madhe këtij vendit ka një emër, është Edi Rama, nuk është opozita. Por kur njerëzit mban shpresë, ke një opozitë që po përpiqet ta pengojnë, ta largojnë, që nesër do të vinë, atëherë ke një lloj motivimit, ke një lloj reagimit edhe qytetarëve, se nuk është puna se ne nuk na kanë mbështetur qytetarët. Ne kemi zhvilluar protesta, të them të drejtën madhështore, unë kam qenë pjesë atyre protestave, që kemi provu tymin gazin lotësillës, tymin vdekjeprurës të policisë në atë kohë kundër nesh, edhe qytetarët nuk u zbrapshin në shi, në ftoftë. Pra, kjo ka ndodhur se e vend fajin që ka qytetarë që nuk reagojnë. Jo, qytetarët reagojnë, por nuk ka një opozitë institucionale që jo vetëm t'i frymëzojnë, por t'i mbrojnë,
që dihen të organizojnë që jo me bërë protesta gjiro nëpër bulevard, por protesta që tunin qeverinë, protesta që bëri Bullgaria, protesta që bën Serbia, protesta që bën Greqia, që drillen qeveritë, që largohen qeveritë, që japin dorëheqje kryeministrat. Dhe kjo janë defektet të kësaj opozite. Unë njevaj të shtumë, të thëmë drejten, kur shoh një protest apo një foltore që qyti Zoti Berisha që ka një lloj bojkotit. Pse është ai bojkot? Bojkoti është që qytetarët kanë humbur shpresën, që shohin që këto janë lëvizje të sforcuara politike, por jo që ka një agjendë, jo që ka një besim, jo që ka një goditje ndaj qeverisë. Është kap zëvendëskryeministja, korrupsion, dhe nuk din që ti motivojnë njerëzit. Me që jemi këtu, do ka drejtësia e re, po bën barazi, pra po është barabart kjo drejtësia e re, apo po ushtron presion ndaj politikës? Si e shikoni? Leonard, unë jam pro drejtësisë së re, po diskutojmë që vendi ka nevojë për një drejtësi, që sido që tjede jo të pakten i frikson politikan, që ai politikan që ka fut dur në taksat e shqiptarëve, i di do të nëshkohet. Sot po nëshkohet një palë, nesër do të nëshkohet palë tjetër. Pra, në këtë aspekt është lajmi mirë, që ne kemi një drejtësi që po godet politiken. Kjo s'ka ndodhur 30 vite dhe kjo është një lajm. Pastaj, pjesat nëse do një demokraci të pavarur, sot nuk e kemi. Për faktin që kjo demokraci ka funksionuar më shumë me regjin Edi Ramës, që ai ka godit liderin e opozitës, Sali Berishën, se dhe kjo s'ka sens. Man ish presidentin, ish kryeministrin e vendit, liderin e opozitës sot, një vit në arrest shpijet, me akuza kote, mos që se ti ke akuza për korrupsion, me prova dhe me fakte, dënoje. Po jo një vit të në rëshpijet edhe sot për zdejau për arsitet të spaku dhe këto për diskutim që të japin një shije me ngarkesat të mëdha politike dhe humbin besueshmërinë. Apo ish presidenti që ndalohet në rrugë në mënyrë demonstrative edhe të rihiqet zvarr si një njeri që ka bërë krim në rrugë dhe ka dhe të 15 vetë. Se ato të hiqen ashtu në atë mënyrë, kur ke bërë një krim normale që policia neutralizon. Po jo presidenti i vendit që ka qenë figura kryesore e shtetit. Mund ta hetosh në gjendje lirë, mund ta gjykosh në gjendje lirë dhe i jep dënimin që ai është i fajsum dhe shkon në burg. Po jo me këtë masa e reprezalet, me këtë diskriminim të tillë, me këtë persekucion, me këtë dhunë të hapur dhe këto lënë një shije jashtë masat të keqe. Por gjithsesi, kjo drejtësi e re ka pas edhe segmente që në bazë asaj që ne kemi miratuar, që jam edhe unë në ato 140 votat që e kam votuar këtë reformë dhe nuk mund të them se jam pënduar. Jeni pënduar ju? Që keni votuar? Të them të drejtën, jo, nuk kam pënduar për faktin se edhe sot e gjykoj që një drejtësi mund të rregullohet, mund konsolidohet për te gabimeve të saj. Për faktin që mos më ka penguar kjo që ja, këto kritika që i them, unë nuk i them me ngarkesa emocionale as politike. Po i them se kjo është një realitet. Unë nuk po bëj avokatin e Sali Berishës. Sali Berisha nëse është i fajshëm, tikun ta vuj nesër dënimin e tij. Nëse Ilir Meta është i fajshëm, edhe ai dënohet. Por mënyrën që si kanë apëruar këto. Pra, duke i demasku, duke i persekutu, duke i dhunu publikisht të dy persona, kjo jo vetëm që ka dëmtu opozitën, por ka dëmsu edhe rolin e drejtësisë duke e patë se ne kemi shikuar se këto veprojnë me standard tjetër këto.
Ja për shembull, megjithëse ka shumë prova për zëvendës kryeministrin për korrupsion, akoma sot e kanë me imunitet. Është shkarkuar për i detyret kryeministri nuk pranon që thotë jo ka gabim drejtësia e saj, pra kjo është standardi dyfysh. Se në qëse qytetarët shohin që... Me drejtësinë, në përgjithësi, gjithë historikun e pluralizmit shqiptar, partia pushtet gjithmonë e ka sulmuar drejtësinë, në fjalë. Okej, këto janë disa manovra të vetë ne shqiptarët, besoj. Po, ka një shpresë Leonard, për faktin që SBA ka një vëmendje jashtëzakonshme edhe mbi sistemin e drejtësisë, pra është kthyr roli se këtu patë një deformim që SBA ishte edhe përpara, po ishte Soros, pra ishte një hallk e fotur, korruptive, një manipulator tashme dihet botërisht, ai luftoi, ai arriti që të pengojnë në mënyrë drastike edhe Trumpin në kandidimin e tij. Pra kjo linje e Sorosit, majtistat, alanca atyre i hapen sot presidentit SBA-s disa procese në gjithë Amerikën. Dhe kjo frymë ishte pak a shumë edhe në Shqipëri, pra ndikimi i Soros ishte i drejtë për drejtë për me sulmu opozitën. Sot ka një përmirësim, madje me zgjidhjen e drejtuesit të ri, me interesin e drejtë për drejtë që kanë SBA-t, do të ketë një dimension tjetër, shpresoj që drejtësia do të ketë një lloj pavarësie nga politika. Dhe ajo që është e reja pritet që do të ketë një goditje edhe për kryeministrin, pra janari do të nisë me surpriza, mund të ketë një qeveri teknike për ta amortizuar ndikimin e kësaj mazhorance, për ta amortizuar në një farë mënyrë edhe luftën politike që ka opozita, dhe mund të ketë një qeveri teknike me një mbështetje ndërkombëtare jashtë politikës, me përgatitur infrastrukturën zgjedhore, me dhënë një mbështetje maksimale sistemit drejtësisë, që të jetë e lirë që të godasin dy palë, të gjitha ata që kanë probleme me ligjin. Me një fjalë ju sonde po thoni këtu në Window Radio që në janar, pra në fillim vitin 2026, mund të ndodhë që të kemi qeveri teknike. Sipas gjitha gjasave po. Faktin që shigjetat tashme janë drejtuar qartë si me kryeministrin Rama, po t'ja vetëm se shumë un kam edhe informacione, po edhe gjëra që shifin, që lexohen edhe nga një menje që thonë e qetë pa ngërgesa politike. Kemi urimin që i bën shqiptarëve për festën tonë pavarësisë, që në aspektin formal gjithmonë është një urim standard që i urohet popullit shqiptar, por i urojnë edhe kryeministrin ose presidentin. Pra ka një goditje drejt për drejt nga amerikanët, të cilët falenderojnë vetëm qytetarë shqiptar dhe popullin shqiptar për festën e tyre, pra i urojnë atyre festën dhe falenderojnë ato persona që po luftojnë grupet e organizuar dhe grupet kriminale të drogës. Pra e përmenin që një shqetësim të tyre pikërisht ditën e festës tonë kombëtare, dhe kjo ka një domethënie. Pastaj kjo është interesante edhe për ty, edhe për radion tuaj. Nga data 20 nënor, 22 nënor, mos gaboj, erdhi ministri i jashtëm gjerman. Pra ministri juaj nga atje, edhe bëri një vizitë në Shqipëri. Nuk takoi fare kryeministrin. Çfarë ne nuk arritëm as ta marrim vesh si lajm se këto kur nuk këtë lajm më fal që ministri i jashtëm gjerman më fal nuk takohet me kryeministrin e shtetit të Shqipërisë. Këta e quhet si rast të veçantë dhe nuk gjeni një rast tjetër që një diplomat i gjerman mos të takojë kryeministrin e një vendi. Po, këto arritin që ta minimizojnë, pra mos ta japin as lajm se ai ishte në Shqipëri. Pse? Se ai takoi drejtuesin e SPAK-ut. Një gjë e lartë i SBA-s
pak para saj, saj vizite të erdhi në Tiranë, Po, më falë. Edhe ai takoi Spakun, drejtuesin e Spakut, pra nuk takoi fare kryeministin. Dhe këto janë sinjalet që faktori ndërkombëtar, edhe Europa, kryesisht Gjermania ka një rol të drejtë për drejtë, Brukseli ka një rol të drejtë për drejtë. Pra janë informacione që ato kanë, Hollanda ka një rol drejtë për drejtë, që grupet kriminale të drogës janë bërë problem për sigurinë e tyre kombëtare. Pra edhe për Gjermaninë. Dhe ato janë shqetësuar që klanet afër kryeministit apo vllai i tij është i lidhur me këto grupe dhe këto informacioni ka dhe SBA-ja. Dhe kjo është arsyeja apo ato sinagoles, grupet kriminale që u shpallen nga SBA si personazhe non grata duke ju konfiskuar pasuritë e tyre. Pra, për te me se Gonigalit, cili është një aferë e madhe. Kështu si në gjithë këtë vërbull që sot ndodhet mbi kokën e Edi Rams, ne nuk do ta kemi atë kryeministra. A do të ketë një goditje ekzemplare, se edhe Trumpi nuk ja fal për faktin që ka Sorosin mikurriz, ka një lidhje që Soros i Shqipërinë e ka përdorur si një grop për pastrimin e parave. Dhe këto pa diskutim që janë hetu. Kjo është përpjekje që ta shqetësojnë edhe vetë personalisht, apo tallet me Trumpin. Mirë po, Amerikanët për fatin e mirë nuk i dorojnë to. Kjo është mësuar me ba Llabaçenin edhe me ba Gastorin me këto pjante e korruptuar. Se i doli shoqja e vet që ky ka edhe si smunje në gjizje, se me ka rrinë ky i fut atë pjesën e korrupsionit në gjak. Shiko, do më lejosh, më vjen një pyetje nga një shkodran i joni, cili jeton në Kanada, thot respekte thot po ndjek me shumë interes dhe po ndiqet shumë pastër, thot përshëndetje thot për zotin Doka dhe për misionin tuaj. Dhe dhe thot nëse është mund të thot më pyet zotin Doka. A do bënte sërish koalicion me Ilir Metën dhe a ka shku të takoj ndonjëherë Ilir Metën si parti në koalicion bashkë, më falë se pëllizosha live. Një pyetje provokuese nën. Me taku, ku me taku? Po, të Shtyburgu, se ku me taku? Me taku në Burg. Po, në aspektin njërzor, s'ka si që të keqe, por unë ka pas misi me Ilir Metën, nuk është se më prishet biografia sot që është atë që me më hu. Por nuk e kam në ato misë të ngushtë që me marrë mënimin me shku me taku edhe deri të Burgu. Unë kam mbrojt publikisht për mënyrën e arrestimit të tij. Pra mbrojt çdo njeri, qoftë edhe politikan i maj, kur policia e shtetit tonë sillet në mënyrë arrogante. Është normale që çdo njeri përballë drejtësisë do të jetë i qartë dhe të shkojnë të paraqiten, po jo me u marrë si një kriminal rrugë. Ndërsa për bashkëpunimin politik me LSI-n, unë s'kam pas asnjëherë kështu një bashkëpunim vetëm me parti politike, ka pas Partia Demokratike Alate, dhe kur Partia Demokratike ka bërë bashkëpunim me LSI-n, unë kam qenë jashtë koalicionit, meqenëse isha parti e gjatë. Me Polin Liris, unë kam me Polin Liris në 2009 kam kandidu kundër Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Kemi marrë, na kanë lënë 30.000 vota, një kohë që morën 57.000 vota me prova dhe me filmime, na lanë 30.000 vota që do thonte 4 mandate në atë kohë, që 7.000 vota kishin një mandat të deputetit dhe ne si me i përfasu fare në parlament. Dhe Partia Demokratike bëri koalicion me Ilir Metën që kishte 4 mandate. Pra nuk është në mes të mi të koalicionit,
jo nga ato të ngushtit, e kam nuk e mohoj, po është deja për me shku deri te burgu kam një standard tjetër, do ta kem shumë mjek. Kështu si pak me vjen keq se ndodhet në ato pozita që ai është sot. Gjithsesi ai ka pas qëndrime dinjitoze shpeshherë, edhe si president i Republikës. Ka mëkatet e veta që ai në një farë mënyrë ka fajt e veta për Edi Ramën, i cili është kryeministër, që nuk du t'ishte sot pa mbështetjen e Ilir Mec, nuk du t'ishte kryetar bashkiet për Tiranën për disa vite pa mbështetjen e Ilir Mec. Kështu si këto janë ato që unë kam thënë edhe në sy, por edhe në mënyrë publike, edhe po ja përsëris edhe sot. Por nëse ai do të jetë i lirë nesër, po diskutim që nuk preshtoj mundësinë e bashkëpunimit politik edhe me atë forcë politike. Jo, se do të pas parasysh në 2008-ën, që ju e cekët edhe më herët për grevën tuaj të urisë në një grup deputetëve për kodin zgjallor që kodi famkeq, do thosha, i sistemit të zgjallor në Shqipëri. Po, aty kam qenë në grevërie edhe me grupin parlamentar të LSI-s. Edhe aty ka qenë, edhe ajo ka qenë kontaktit, që kur jeni grevërie 24 me 24, kanë qenë kontaktet përhershme që unë kam pas një lloj respektit për faktin që Ilir Meta bëri një hap, megjithëse kishte qenë kryeminist i vendit. Pra ishte një standard i lartë politik. Ikim nga kjo pjesë, dhe doja Partia Demokraciane, tash ju pak më herët e ceket që fillim viti 2026, pra mund të sjell surpriza, mund të kemi qeveri teknike. Kjo do të thotë që nga qeveri teknike pra të përgatiten zgjedhje, do kemi edhe zgjedhje të parakohshme. Partia Demokraciane me diasporën si ka marrëdhëniet ose kush është ajo që ju doni të ndërtoni në diasporë apo të përthithni elementin e diasporës afër Partisë Demokraciane? Leonard, ti e din pak a shumë pjesën e saj, pavarësisht se ndoshta edhe për interesin e dëgjuesit, për interesin e dëgjuesit tash se ti e ke parasysh se unë këtu jam për dëgjuesin. Pikërisht. Është ndryshe kur e marrin fjalën prej teje direkt, a kupton, kur e dëgjojmë nga ti. Jo, të kuptoj. Unë kam qenë e vetmja parti politike që të paktën prej 15 viteve që kanë deg tona në disa vende të Evropës. Pra kam pas deg në Gjermani, kam pas deg të fuqishme në Itali. Pra dega jo në Itali është fut edhe në pjesën e politikës italiane, edhe me partitë, edhe me Demokracianin italian, edhe me Forca Italien e Berlusconit, edhe me Lega Nord. Pra, sipas preferencave tyre nuk I kemi pengu, pavarësisht se kanë qenë më tepër afër demokracianëve italian. Pra, në këtë aspekt unë I kam dhënë një rëndësi të veçantë pjesë diasporës. Edhe në kanë mbështet për hir të realitetit, edhe me këtë lidhje që unë I përmena I ceka përpara. Për shembull, në Gjermani unë kam pas një personazh që ka qenë shumë afër edhe partisë CDU-s që na ka mbështet, na ka suportu, edhe ne si parti politike me lidhje me njim. Pra, në SBA kam një deg të jashtëzakonshëm. Kam një avokat që drejton të degën atje. Pra, unë I kam kushtuar një rëndësi jo në aspektin e votave, se atëherë s'ishte miratu fare e ligji, por në aspektin e kësaj filozofie dhe të mbështetjes dhe të lidhjeve tona që ndryshe prej partive tjera, pra I kemi kushtuar një rëndësi pjesës ndërkombëtare, pjesës alternativës demokraciane. Na kanë mbështet, kjo ka qenë shumë interesante, megjithëse kemi qenë një parti e vogël. Imagjinoje që me të ardhe CDU-ja gjermane dhe me të suportu një parti si tonën, apo kancelarja Merkel me dërgu 2 këshilltar me asistu
me stafin tim të ngushtë, pra nuk kanë qenë pak të to. pjesë edhe ju vetë në kongresin e CDU-s, pra është normal që është një vlerë e shtuar. Unë kam qenë një vetëm aty, por kam qenë një ftuar edhe të Demokrishtian Italian, kam pas lidhje akoma edhe më të ngushtë. Pra duke qenë pjesa aty në strukturave i privilegjuar për tyre i mbështetur në mënyrë maksimale. Edhe kjo ka pas një lloj bazamentit për strukturave tonë, pra për idejave tona që kishin në diasporë. Ato ishin në jetën e përditshëm, ishin njohje, ishin informacione që na shkëmbenim. Se sot është më thjesht, por përpara disa viteve kjo ka qenë shumë analizuar dhe unë kam harxuar shumë kohë me këto, për faktin që kanë qenë vizita, unë kam shkuar disa herë në Itali për takime politike, edhe me diasporën. Pra, kur nuk u flitë fare për vota, pra, ishte thjesht ajo ndjeshmëria jonë politike, njerëzore, me qenë afër komuniteteve tona. Ndërsa këto civile e bën sot Partia Socialiste, se fut gjithë shtetin e administratën për me kërku vota, apo qoftë edhe vetë Partia Demokratike kanë qenë inaktive me diasporën. Vetëm i bënë thirrje që hajeni votoni në Shqipëri, po jo që kishen një përkujdesje, një shqetësim për jetën e tyre, për integrimin e tyre. Diaspora shoh shumë të shkëputur nga politika e Shqipërisë ose politikën më tepër të Shqipërisë, që shikon diasporën thjesht si numra dhe jo të ketë projekte, të ketë plane të mirëfillta, se si kjo diasporë duhet të afrohet me Shqipërinë, se nuk e kam të mosha ime, as tek mosha jonë me fjalë, por fëmijët tanë që po rriten këtu, që lindin këtu, që rriten këtu, që edukohen këtu, dhe është problemi se si këta do të përthithen që të jenë kontribues për shtetin e tyre. Sado që të flasim ne si prindër, fundit ne kemi ngel me se duke treguar prava e babagjyshit, a kupton, na ishte një herë, por kur vetë shteti jonë, politika nuk bën diçka për ta thithë këtë brez. Kjo është e vërtet. Unë paktën sekretari i Partisë Demokratike kam ngul shumë edhe në të zgjedhje që lam, që të futej në programin për diasporën pikat të veçanta. E sparit. I kam kërku kështu me kamulje që emra të veçantë, të cilët janë shkolluar jashtë, majnë një pozicion të rëndësishëm që janë emëruar diku në për ato institucione, se ka shumë emra, ka në Gjermani, ka në SBA shumë, ka në Itali shumë, pra që kanë hecë vetë në bërë karrierë politike në fushat ndryshme, që ato të afrohen, të bëhet thirrje të afrohen me një lloj komunitetit, me një lloj pjesët ekstra që e kanë bërë vendet e tjera një gjë të tillë. Po patjetër sepse këta ndihmojnë për të përthithë edhe të tjerët pastaj, sepse janë si shembull. Po diskutim, pra, ti merr trurin që nuk e ke përgatit vetë, po ato janë përgatit me forcat e tyre, me mbështetjen e familjeve të tyre, por kanë një mentalitet dhe një kulturë tjetër, dhe ato vinë e japin kontribut për vendin e tyre. Edhe këto janë mendje që s'kan lidhje me realitetin shqiptar, por kanë një mendësi me ligjin të sparit. Edhe këto do të nshoshin shumë se Shqipëria ka një problem shumë të madh me administratën e pakualifikuar, dhe ky është hapi i parë. Pastaj pika 2 që unë ju kam propozuar, kam thënë që të gjithë ato shqiptarë që kanë mundësi që jetojnë në diasporë, por kanë mundësi që të investojnë, të jepen lehtësi, jo për këtyre që në Rama, se Rama i bën me dogmologji. Ky bën me letra me birë, që thot ka gjetur qarkun e Shkodrës thot me mijëra hektare, ke parasysh malet e Mazrrekut, e Sheldinse, ke parasysh Sheldin që është kam i gjallë, që ka vetëm breshka, se vetëm dohani është matje, ky i fut në tokë, thotë se ky po e jep diasporë, i mashtrues ndërkombëtar. Por me diasporën u dëshën projekte, nëse dikush do të investonte, shteti shqiptar të jepte një grant falas që mund vrejonte 100.000 euro në varësi të projekteve që ato kishin,
edhe një grant tjetër me kredi me interes të butë në bazë të asaj investimit që ato kishin në mendjen e tyre, me financat e tyre, me projektet e tyre, sidomos në zonat malore, që mi dhanë jetë dhe fshatnave malor për popullimin e tyre, për rikthimin e atyre zonave në qendra të banuara, që ka një bojkot trishtues kur e menon që ato zona më të bukurit madhe janë bojkotuar nga njerëzit për arsyeve ekonomike. Edhe pa diskutim që këto pika morën një lloj jete të renditën ato, por do të përpiqemi që të japim akoma më tepër paktën në pjesën programore, që ti e detyron edhe mazhorancën, nëse si opozit del me gjëra bindse, me gjëra konkrete, me gjëra që ju interesojnë, edhe diasporës për më rikthy, që nuk kthehen diaspora me thirrje patriotike. Ka kjo është për fatën e mirë nuk përkthehen as për pushime si i thotë që do të marrë me investu lek në Shqipëri. Por kthehen kur ato të kuptojnë që shteti po i interesohet për problematikën që ka politika për zhvillimin e vendit, që ka politika favorizuese për to, pra që ato ndjehen më mirë duke u kthy këtu. Për faktin se kushtimet e tyre dhe idetë e tyre do gjejnë jetë. Shikoj Nardi, më fal se po them kështu Nardi mishtrisht, duke pas parasysh që ti je një politikan karriere, ke një nuhatje të jashtëzakonshme të shumë situatave dhe shpresoj që do dish ta shfrytëzosh edhe pjesën e diasporës për atë flas ta shfrytëzosh po e them atë shprehjen atë fjalën pozitive, me fjalë që të dini të ndërtoni disa ura lidhëse me diasporën dhe diaspora besoj se do ishte një aset jo thjesht për Partinë Demokraciane, por për çdo parti në Shqipëri, për çdo lëvizje politike, diaspora është një aset, mendoj unë, dhe jo të shikohet thjesht si çështje numrash apo si çështje që të kujtohen kur të jetë koha zgjatë. Diaspora është shtylla kurrizore e këtij kombit tonë, është vlera, është pjesa elitare, për faktin që kanë një mendësi tjetër, ka një mendësi evropiane. Është diaspora që ka mbajt familjet atje, duke pas parasysh limitancat ekonomike që sjell diaspora atje. Jo vetëm ato, po edukohet s'para ky brez i ri, që s'po flasim për moshën tonë, se ne edhe mundësitë e ndryshimit i kemi minimale. Por një brez i ri që shkollohet në Gjermani, një brez i ri që shkollohet në Amerikë, një brez i ri që shkollohet në Itali, ka këtë tjetër mentalitet në respekt për ligjin, ka ide tjetër, ka filozofi tjetër, për sa këtë ndryshim. Pra, kjo është truni i kombit, i cili për fatën e keq jep kontribut jo në Shqipëri, jo në vendlinje, për atë ku ato ndjehen mirë. Edhe kjo është normale, se nuk është dramë, kur e menon aspektin e asaj çfarë ato kanë gjetë në ato vende, kualiteteve të kontributit edhe të mundësive që është. Por pjesa e përgjegjësisë së shtetit shqiptar është që këto mendje i thithin, pra jo me thirrje demagogjike, që i thirrri ky një 3-4 doktora, erdhën ato 2 i futin burg kur u kthyen to. Pra ky krijon klim mbytse. Pra i thirrën në mënyrë demagogjike, ato morën seriozisht këtë personazhin që ky po i thirrte ata për muhap, bëri propagandë, i mori njërin prej tyre atje dhe pastaj muish rastoi me policë me skema manipulative. Pra shteti ka shumë rëndësi që të krijojnë premisa, ta kuptojnë, por këto e kanë edhe çështje konkurrencët mos. Gjithë ato e kuptojnë që ka mendje shumë më inteligjente sot se tek që kemi kryeministrin e pa diskutim janë me dhjetra potenciale në botë që kanë kap majet. Mafsitë e veta me konkurrencë, nuk i kap atje kushnjëri as duke bashkëpunuar me grupet kriminale, as duke blej vendin e punës. Absolutisht. Dhe këto nuk arrin që t'i bëjnë pjesë e kësaj administrate. Unë kam qenë në Maqedoni, ku isha ministër, edhe ai që drejtonte pjesën e sigurimeve shëndetësore, kishte punuar në Gjermani.
kishte qenë një zyrtar që kishte kap majt atje me anësitë e veta. Kryeministri e kishte ftu, I jepti një rrok ekstra, 2 fishin sa kishte marrë në Gjermani, edhe I bëni një reformë spektakolare. Do bënte reformën e sigurimeve shoqërore. Po, edhe unë patën që e mora si modele si kopje edhe idetë e tia. Duke qenë se kemi marrë në fund të emisionit, por nuk do të shpëtoj pa të bërë një pyetje ose mund ta bësh një përmbledhje ti vet. Me pas parasysh që me 28 dhjetor për këtë muaj, Kosova ka zgjedhjet parlamentare, pra ka shkuar në zgjedhje të parakohshme. Për arsye që të gjithë ne tashmë I dim. Dhe atje është Partia Demokraciane e organizuar dhe Partia Demokraciane e Shqipërisë si ka marrëdhënie me Partinë Demokraciane të Kosovës apo si është ai suporti që ju dhe me krah politik ose koalicion është kjo Partia Demokraciane? Po, edhe kjo është e veçanta që Partia Demokraciane, përveç anëtarësisë që kemi në Partitë Popullore Evropiane dhe në Partitë Kristian-Demokrate, ne kemi union mbar shqiptar. Pra është një union mes Partisë Demokraciane Shqiptare dhe Partisë Shqiptare Demokraciane, quhet PSHDK, ajo e Kosovës, që ka deg shumë fuqishëm në Zvicër, por edhe në Gjermani, pra që janë banuar më tepër me kosovar. Ne kemi një union që takohemi në mënyrë permanente me ta dhe I japim një suport. Ne jemi si partia mam, si thojnë, një partia më e madhe në raport me to, dhe ato konsultohen gjithmonë kur hartojnë koalicionet për problemet që kanë në politikën e tyre të brendshme. Disa herë kam shku kur kanë pas mosmarrëveshje, konflikte, duke qenë një menje e qetë, e balancuar mes tyre. Pra jam përpjekur të jap dorë mbështetjet për to. Edhe në këto zgjedhje ishte një delikate, më them, për përcaktimin e koalicionit. Për faktin që partia aleate e tyre strategjike është LDK-ja e Rrugovës, Mark Krasniqi, drejtuesi I parë I Partisë Demokraciane, ka qenë një ndër bashkëpunëtorët e afërt të Rrugovës dhe ka qenë një lidhje e gjatë politike dhe shpirtërore me dyre forcave. Por me kalimin e viteve, LDK-ja e humi atë terrenin, e humi edhe besueshmërinë tek demokracianët e Kosovës, e shikuan disi me xhelozi, nuk e vlerësonin për vlerat që kishte, për faktin që edhe për gjykimin që ka sot Kosova, për faktin që ka tendencë islamizimit edhe në politikë, interferimit edhe të turqisë dhe të rrymave radikale arabe, edhe Partia Demokraciane merr një rol për faktin që është shtylla kurrizore e kohët tonë, e besimit aty. Dhe prezenca saj në qartë të koalicionit jep një lloj vlere, edhe I zbes sulmet që vijnë nga qarqet ndryshme për politikën tërësi. Dhe Partia Demokraciane nuk e gjeti veten përpara këtyre zgjedhjeve që ato patën në raport me LDK-n, nuk patën një frym konstruktive besimit dhe patën negociata me lëvizjen vendosje dhe me kryeministrin Kurti. Dhe kanë një aleancë bashkëpunimit me këtë parti politike, pavarësisht në aspektin natyral të vërtetësisë është një tejkalim, por në fund të fundit ti do të bashkëpunosh me atë që ke një mënyrë komunikimit, besimit reciprok dhe një respektit përsa I takon peshës dhe kontributit politik. Kështu që unë kam qenë pjesë e kësaj venimarrit, I kam mbështet në ato hapa që ato morën. Në një farë mënyrë të kam një lloj respektit për Albin Kurtin, pavarësisht se ai takon një aspektit tjetër politik,
që anon Majtas, por në qëndrueshmërinë që ka pas në raport me patriotizmin e tij. Pra jo folklorik, po me besament të sinqert, me marrëdhëniet që ka pas me Edi Ramën. Pra vetëm një njeri që i ka tërgu venin Edi Ramës. Nëse Edi Rama e ka manipulu Thaqin, ka manipulu Ramush Haradinën, është tallë me ta dhe sot Ramush Haradina e ka mik. Kjo është çështje e personalitetit dhe shtillës kurrizore. Ndërsa Albin Kurti i ka tërgu venin këtij personazhit, asnjëherë nuk i ka lënë që të fusin hund në politikën e Kosovës që ka tentuar gjithmonë. Edi Rama ka pas vlla Vučićin, edhe kishte Albin Kurtin e kishte njësoj sikur të ishte kryeministri i Maqedonisë. Madje shpeshherë e ka shqetësu, e ka pengu të dalë edhe në krah të Vučićit. Dhe kjo më ka kriju një lloj respektit për qëndrueshmërinë e Kurtit në raport me Edi Ramën për hir të realitetit. Pra ju demokracianët të mbështesni në koalicion vetëvendosin në Kosovë. Po, demokracianët e Kosovës janë rreshtuar në koalicion me vetëvendosin për faktin se Lidhja Demokratike e Kosovës nuk u tërgu e sinqert, ashtu si s'ka mund to Partisë Demokratike, është e njëjta situatë. Pra edhe unë to demokratike se si kam to nuk janë tërguar sinqert në koalicion me Partinë Demokraciane, shpeshherë. Pra edhe në rastin e fundit. Pra këto duan servilat, duan ato parti politike që ju shkojnë mbrapa, por këtë rol nuk e kanë as Demokracian në Shqipëri, e për fatin e mirë as Demokracian në Kosovë. Tentojnë lirinë e tyre, pavarësinë e tyre, përfaqësimin real, ju duke bërë shtojç, por duke marrë atë çfarë ju takon atyre. Kështu që unë do t'i mbështes jo vetëm në aspektin politik të deklaratave, të kontakteve që kam me to, po do të shkoj edhe vetë prezant në fushatën e tyre, si s'kam qenë edhe të fushata e kalume. Pavarësisht që kemi në aspektin diplomatik, kemi disa barriera, por unë i konsideroj ato një familje politike, kështu që jam pjesë e tyre, jam antar i Unionit Përbashkët. Ju kuptoj shumë drejt. Zoti Ndoka, do të kërkoj falje, por do të bëj një pyetje përfund, por duhet një përgjigje të shpejtë. Keni një preferencë nga kjo lista, sepse Partia Socialiste ka thënë që avokatin e popullit do ja lëjë opozitës. Keni një preferencë nga kjo lista që ka dalë për të qenë avokati i popullit? Për fatin e keq nuk kemi një opozit, pra. Opozita është fjalë e madhe. Dhe Partia Demokratike po sqaruam ne se ku ka shku opozita. Po kjo edhe me pasë monopolin e kësaj opozite, kur s'ke një kontakt, kur s'ke një dialog, për shembull, gjitha ato emra që janë lëkuar në s'kemi një kontakt si Partia Lade, me dhënë mendimin tonë, gjykimin tonë, që si e mendojnë. Për faktin që nuk ka nevojë për mu shpërnda, si vajnë lakra me bashkëqepin. Partia Demokratike akoma sa ta vetë s'kan dalë me një emër. Partia Demokratike për faktin e keq është avokatin si çoka. Që i thot atij po, tjetrit po, akoma mashtojnë veten e veta kjo parasysh. Një kohë që opozita do dalin me një emër konkret, që ky do të jetë kandidati jonë i pa negociueshëm. Kjo është një opozitë që tregon moral. Ndërsa kur një opozitë shkon me 50 emra, edhe i jep drejtën mazharancë për me përzgjedhë me ato, ti po i shërben më shumë saj mazharancë se vetes tate. Ju kuptoj. Pra Kështu që unë nuk kam ne preferencë të veçantë për ato personazh, i njoh shumicën, kam respekt për to, kanë integritet dhe mund ta bëjnë shumë mirë, por opozita ka pas mundësi shumë më tepër që të ketë emra dinjitoz, përfaqësues, të besueshëm, pa ngarkesa politike, që nuk është puna që t'jepet mundësia për një kandidat do ti të apozosh.
Pra, ti do të kesh një kandidator sa më të distancuar nga politika, jo një ushtar politik, qoftë edhe kjo e opozicës. Për faktin që unë du institucione që avokati i popullit është fjalë e madhe. Pra avokati i popullit do të jetë përtej binjeve politike, do të jetë edhe atyre që janë mendojnë majtas dhe atyre të gjatë, dhe atyre pa parti. Pa parti, pa diskutim. Edhe kryesisht prej atyre shtesave që kanë nevojë për një suport dhe kanë nevojë për këtë avokati. Kështu se opozita për fatin e keq, edhe në këtë rast nuk e ka bërë detyrën që duhet dhe si duhet. Unë dhe mbyll me një shprehje humoristike të një miku tim. Nëse ti do kesh një shprehje të re pasaj për përmbyllje, me që mund të thush. Pirja e duhanit shkakton shkurtimin e cigares. Po, kjo ka qenë thënie më e bukur që më ka pëlqyer për faktin që kur doli kjo, unë kam qenë ministër i Shëndetësisë dhe kam qenë ministër që miratova ligjin kundër pirjes duhanit në ambientet publike. Kështu që kjo shprehje me sarkazëm më ka pëlqyer më shumë se çdo gjë tjetër. Megjithëse fsejome, por edhe me marrë atributin e saj ndjehem mirë. Sa është një ngushtrim edhe për duhan pirësit. Unë të jam mirënjohës pafund që më ndërove sonde në emision dhe ishte kënaqësi miku imi vjetër, kështu që unë nuk i harrej asnjëherë edhe kontributin tënd edhe përkushtimin tënd për kazë dhe drejta në Shqipëri, edhe sakrificat tuaja. Dhe të uroj çdo të mirë. Të jam mirënjohës, shumë faleminderit dhe të uroj suksese. Gjithë mirë, Elena. Gjithë mirë. Atëherë të nderuar miq, ky ishte emisioni Horizont për sonde. Siç na ndodhi që të ishim në bisedë me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Narnoka, ku përpoqëm të kuptojmë diçka më tepër duke pas parasysh bagazhin, backgroundin apo edhe mënyrën se si zoti Narnoka shpreh dhe se si ai e përcjell fjalën e tij, se si e thot me transparencë dhe e thot mendimin të pa censuruar, u përpoqëm të kuptojmë diçka më tepër apo diçka ndryshe nga komplet ato çfarë po ndodh nga këto lëvizjet në Shqipëri. Madje zoti Narnoka u bë edhe parashikues që të them sinqerisht do ndihesha mirë nëse atij në këtë rast do i dilte parashikimi që tha që në fillimin e vitit 2026 mund të kemi surprizë ku mund të kemi edhe një qeveri teknike në Shqipëri. Pra zoti Narnoka është mbi 30 vjet politikan, kështu që të shpresojmë që të jetë edhe një parashikues i mirë. Duke ju falendëruar të gjithë për vëmendjen, unë ju rikujtoj që këtë emision mund ta ndiqni nesër ritransmetim në Window Radio, pra jo në Facebook, por në Window Radio përmes platformave ndërkombëtare TuneIn, Radio Box, platformave të radiove shqiptare Radio Shqip, po ashtu edhe në website-in zyrtar të windowradio.de. Dhe emisioni do jetë nesër edhe në YouTube për të gjithë ju që nuk keni patur mundësi të na ndiqni deri në fund apo të ndiqni komplet emisionin, do jetë në faqen zyrtare Horizont Window Radio.de. Duke ju falendëruar të gjithëve përzemërsisht për vëmendjen dhe për kushtimin tuaj që ishin duke më ndjekur, duke kërkuar ndjes edhe disa dëgjues edhe miqve edhe të mi që më kanë shkruar pyetje apo kanë shkruar edhe falënderime dhe unë nuk arrita të lexoj kërkoj ndjes. Unë do lë takimin e radhës nesër mbrëma në të njëjtën orë me një të ftuar tjetër të radhës që do jetë edhe një ftuar interesant. Natën e mirë dhe kalofshi mirë. Horizont nga Leonard Koja në Window Radio.de.